Vitet e fundit Halloweeni përfestohet edhe në vendin tonë dhe kuptohet që festa bëhet akoma më e bukur kur kalohet mes miq. Dhe për këtë arsye ata të katërt janë bërë sërish bashkë sonte në mënyrë që ta sjellin sa do pak atmosferën e festës që është sa e frikshme aq edhe gazmore. Katër djemt. Ulalo! Lalo! A je gati ta trembim shefin? Gati! E di fjallën në kod? Jo! Idiot! Qa do? Jo, idiot është fjallën në kod! A, në regull! Okej, kur të gjësh fjallën idiot do futesh! Okej! Shhh, se erdhëm duket! Haj! Po që ke vlaj se i firmosu nesë, që adhe ke? Po jo me vlaj, pa mera këfarë, do t'i firmosu nesë, thash! Po mirë me se... Një sekundë, se të marrë unë më vonë, një sekundë. U gjithire dhe që ka aty të kutia? U gjithire, o quno! O quno, me ty e kamerën! O që bërë? Që ke? Kam ty bypassin zemër! Më falë, nuk e tia, shef, gëzuar Halloweenin! Po një kemi gjithë Halloweenin, idiot! Bo... Po që përna i gjatë? Që pa ti këmë? Në vdi që shefin! Ideja jo të ishtëm? Po ti e bere, ama! Për të marrë ambulancët! Që të bësh, po që kërkon? E gjeta, celularin! Nuk është celularin, a i po ishe dorën gjatë ty! Edhe lere celularin, po si do t'ja bërë me shefin? Si t'ja bërë? Po, shef, se është dhera në bëllë me këto? Kushe, ka në problem? Nuk ka njëri, jo. Që s'ka njëri, Marte? Një minut, lutëm. Do shpërthej dherën, ka shpërthejën. Po, qa i thua një minut? Hapë një dherën, se do shpërthej dherën. Ja, një sekund. Si një sekund, do? Oke, pa shpërthej. Ule kutin të tokë edhe ngrejtuar të lartë urgent. Nuk mundem! Ule kutin të tokë po të ten dhe ngrejtuar të lartë! Qiko, do të shpjegoj qdo qefe të mosu... Mosu fro! Mosu trem! Mosu me fro! Mosu trem! Do të asus plumin mund balë, ka që pëtem! Dakor, mosu trem! Do të hash plumin kokës! Mosu fro! Mosu trem! O, shef! Shef! O, me, këtoj se dojmëm tre mua! Qore, qore! Sa bugë! Qore, qore! Shaka? Shaka, sa bugë! Shaka! O, me, këtë se ongë! Shushë, i sekund! O, mu pëse së më thëtë që është shaka, më kjo është pistoleta mom! Qës? Më të bore! Qoma, po pëti që si me a bota njima! Zë po me e, iku! Ja omë dhe! Zë po e! Zë po e! Zë po e! Zë po e! E në pu shumë që dhe tre! Zë po e! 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 O shëfë, ku përshkomë? Një një prasë, ka publicitet! O shëfë!